Taksa e pastrimit nuk është e vetmja që është rritur për këtë vit kalendarik në Durrës. Krahasaj, qytetarët duhet të paguajnë më shtrenjtë gjelbërimin dhe ndriçimin. Ndërkohë, Bashkia e Qytetit Bregdetar në muajin tetor të vitit që lan pas realizoi një tender në vlerën e 14 milionë 300 mijë lekësh, sipas të cilit do të mbillen në total 505 pemë me styre dhe palma, duke bërë që gjelbërimi i qytetit të kushtojë më shtrenjtë familjeve dursake. Taksa e gjelbërimit që përfshihet çdo muaj në faturën e ujit është rritur nga 200 lekë që ishte për familjet në qytet në 1000 lekë në vit. Ndërsa në njësitë administrative, vlera aktuale është 500 lekë në vit nga 50 lekë që ishte më parë. Për vetë qytetarët, por edhe referuar raporteve si kombëtare ashtu edhe ndërkombëtare, Durrësi është qyteti ku mbretëron betoni dhe ku gjelbërimi është në nivelet minimale.